zotit Blinken, ashtu sikur se prezidenti amerikan Netanyahu ka qenë kryesisht në lidhje me Iranin, dhe Shtetet Bashkuara janë munduar të mbajnë dy çështjet, janë sigurisht të lidhura dhe kolegu ka plotësisht të drejtë që kjo është diplomacia asgjë s'është e izoluar. Por në përgjithësi komenti kryesor fillimisht në telefonat midis Netanyahu dhe Biden ka qenë në lidhje me reagimin ose mos reagimin e Izraelit ndaj Iranit dhe ka thënë që merë këtë fitore, pra e fitove, sepse asnjëri nuk u vra, ka pasur shumë pak dëme për te një rripi temi në një aerodrom, edhe kështu që lëre mos reago ndaj Iranit sepse nuk kemi nevojë për përshkallëzim. Pastaj krahas kësaj, siç tha edhe pse kolegu, ka pasur diskutime të vazhdueshme në lidhje me Rafan. Dhe ka pasur diskutimet më teshme se si dhe çfarë duhet të bëj Izraeli në lidhje me palestinezët. Unë do të thoja që fatkeqësisht për këtë dytën, Izraeli është më pak i gatshëm për të dëgjuar zërin e arsye, zërin e Amerikës si vetë të ndërkombëtarëve. Sigurisht ka ulur pak, ka shtensionuar pak situatën duke tërhequr trupat ushtarake nga Rafa. Nuk bëhet fjalë që Izraeli për momentin do të rrihet nga Gaza plotësisht, thjesht debati është se në çfarë forme do të luftojë Hamasin në Gaza. Ka dy metoda. Njëra metodë është metoda me bulldozer, si është metoda që ka bërë për 6 muajt e fundit, dhe që fatkeqësisht sjell pastaj dhimbje, sjell dhe vrasje të civilëve dhe shkelje gjithashtu edhe të ligjeve të luftës. Metoda dytë është ajo metoda që është kundër terroriste, një metodë themi sepse Hamasi lufton në mënyrë guerrilëse. Edhe për të luftuar në mënyrë guerrilëse, atëherë ushtri duhet i përshtaten. Edhe kështu që ditët e fundit në Izrael ka shkuar edhe gjenerali Petraeus, i cili ka qenë gjenerali edhe udhëheqësi i ushtrisë amerikane në Irak, mos harrojmë që në 2006 në 2007 ka pasur që quhet counterinsurgency. Gjenerali Petraeus ka qenë ai që ka qenë autori i manualit të ushtrisë amerikane për të luftuar kundër forcave guerrilëse dhe sugjerimi i Shtetit Bashkuar ka qenë pikërisht në këtë drejtim, pra të tërhiqen forcat, themi ushtarake standarde të Izraelit dhe të shkohet në Rafa me miliona banorë që ekzistojnë aty tashmë, 1.2, 1.4 milion banorë që janë, dhe të shkohet aty me forca speciale, ushtarake, dhe shkojnë dhe largohen, futen dhe ikin. Dhe në këtë mënyrë, pra, të munden të eliminojnë edhe, se të këtë vazhdojmë të kemi fatkesisht humbje të jetës të civilve, por të minimizohet humbje e kësa jete, dhe të targetohet, të shënjestrohet pikërisht disa prej udhëheqësve të Hamasit. Në këtë mënyrë, jep pak edhe frymë dhe pak hapësirë diplomacisë. Në qartë, në gjykimin tënd, zoti Memaj, Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta distancojnë nga tani e tutje Netanyahu me normalizimin e situatës në Gaza, por gjithashtu edhe në raportet me Iranin? Ai proces tashmë ka filluar që momentin që para mos harrojmë një muaj në mënyrë pa precedent, zoti Gantz, që është një prej antarëve të kabinetit të luftës së Izraelit, ishte ftuar në Washington DC, që është një diçka, themi, ne shpeshherë ankohemi në Shqipëri sepse marrin hanë njerëz të tjetrit, Amerika e bën këtë rëndomt, e ka bërë këtë edhe me Izraelin, por që është hera parë në fakt që e ka bërë diçka tillë me Izraelin, ku një mënyrë sinjalizonte tërheqjen e mbështetjes nga Netanyahu, dhe mbështetin disa elemente të tjerë brenda qeverisë të kabinetit të luftës së Izraelit. Sigurisht e bashkuara po mundohen, në fakt jo po mundohen, por e kanë thënë hapuri që Netanyahu duhet të thrasë për zgjedhjet e parakoshme. Dhe të filloj një proces i ri zgjedhësh. Netanyahu e di këtë, prandaj thash edhe në fillim në komentin e fundit që bëra që edhe konflikti me Iranin ishte një konflikt artificial dhe cinik. Sepse është një konflikt i cili Netanyahu e krijoi për të krijuar pak gjurudhi, pak zhurmë, për të hequr vëmendjen nga ajo që po ndodh në Gaza, sepse edhe pozitat e tij politike brenda Izraelit ishin shumë dhe vazhdojnë të jenë shumë të dobta, për sa kohë që ka një konflikt të hapur, populli të mbështet paktën publikisht, se pastaj në mënyrë private duan që të heqin qafë. Do të largohet Netanyahu, tani e dim rëndësinë e jashtëzakonshme që ka Izraeli për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pika e vetme e kontaktit në linjën e mesme apo jo? Në fakt ka edhe pika tjera, e dëshmoj sulmi i Iranit, e dëshmoj që ka janë edhe disa pika tjera, sepse për krah Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u rrështua Britania, Franca, por duhet kemi parasysh edhe një shtet shumë i rëndësishëm në lindin e mesme, që është Jordania, për të mbrojtur Izraelin. Pra kjo tregon, është përmendur nofta shumë pak, shumë për ciptas në media, sepse pozicioni Jordanis në lindin e mesme,
është një pozicion shumë delikat. Dhe Jordania, gjëja parë që ka bërë, ka larguar ambasadën izraelite nga Amani, e ka larguar jo në shenjë hakmarrje, po e ka larguar në shenjë sigurie, sepse në Jordani duhet kemi parasysh jetojnë mbi 2 milion palestinez, dhe janë, jordanezët janë një pjesë e fisëve arabe të cilat kanë lidhje me palestinezët, kështu që gjitha këto janë në atë puzzle-in, si mund ta themi, të lindjes së mesme. Por ne duhet kemi parasysh edhe një fakt tjetër, që fatkeqësisht 6 muaj luftë në Gaza të Izraelit bën të harrohen masakrat dhe krimet e Hamasit në tokën e Izraelit me datë 7 tetor kur ndodhi ajo. Pse? Sepse një pjesë e madhe, jo vetëm në Europë, por edhe në Shtetet e Bashkuara, edhe në Britaninë e Madhe, një pjesë e madhe e opinionit tashmë shikonte se çfarë po ndodhte me popullsinë civile. Dje, ne mos gaboj, arriti 34.000 numri i vdekurve në rripin e Gazës, civilëve të vdekur. Po, është rasti kur armiku u bë viktimë, apo jo? Pra, këtë duhet ta përmendim, sepse të paret të cilët kryen krime, është Hamasi, i cili vrau, dhunoi qytetar të pafajshëm, të cilët ishin në ato koncertet apo ishin në shtëpitë tyre. Për ta përmbledhur këtë, zoti, po, Aliese, dua që dalë edhe Ballkani po, perëndimore në situatën në Kosovë. Dhe kjo ndikoi shumë në imazhin që ka Izraeli. Prandaj unë mendoj që është momenti që Netanyahu duhet tërhiqet. Duhet tërhiqet nga Gaza dhe të mbajë një luftë të ftohtë, siç e tha edhe kolegu në Shtetet e Bashkuara, një luftë të ftohtë me Iranin. Megjithatë, edhe kjo tërheqje nuk e siguron postin e kryeministrit. Absolutisht jo. Flasim pak për situatën në Kosovë, veçanërisht mbas vendimit të asamblesë në Këshillin e Evropës, tensionet janë rritur,